Me rikthimin e Sali Berishës në kryet Partisë Demokratike, janë rikthyer shpresat shqiptarëve. Janë rikthyer shpresat, ta them me sinqeritetin më të madh, sepse këtu kishin humbur shpresat. Kishin humbur shpresat sepse ju shikoj, nuk kam shkuar në kamës derë në derë, dhe është vjen për të qaku, shikon vetëm as ideal të ri kanë ikë njerëzit. Kanë ngel vetëm pleqt për shkak të këtyre, të kësaj qeverie të regjimit të Edi Ramës. E dyta, përse përket vulës, unë kam qenë antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Dhe më ka thirrë Lulzim Basha, duke qenë antar i Këshillit Kombëtar, kam thënë do shkoj në kuvendin e Sali Berishës. Unë jam jam me Sali Berishën me bindje, jo me Sali Berishën, jam me kauzën e tij që ka marrë për të rikthyer shpresën shqiptare. Dhe kur kam shkuar, i kam thënë do shkoj në kuvendin, pse? Sepse shumica janë me Sali Berishën. Nuk të duam gjojë tash unë marrë me ty, sepse shumica mbështet Sali Berishën. Pra, unë nuk kam absolutisht dhe e di që Sali Berisha ka bërë përpjeket më të mëdha dhe nuk është e vërtetë që kanë fituar gjithë ato Sali Berishës. Absolutisht në Kamës. Po të shoh që nuk pajtohesh në ato çka dëgjon. Po, po, nëse në mendime po ja, nuk do të jap mendimin e vet unë timin, në fund fundit. Po, mëse zbukuroj shumë se mendoj. Jo. Shiko, unë nuk zbukurojë, unë them atë që jam i bindur. Un jam i drejtë për drejtë. Po, shiko, un kur ka pas gabime Sali Berisha, ja kam thënë. Shpresa Berisha është. Po, në këto kushte ku jemi, nëse nuk do të dilte Sali Berisha, jo edhe një herë. Nëse është mendimi im. Jo, më jo. Jo, më jo. Jo për mua. Shpresa është e ardhmja. Mund të jetë fyre për ty, mund të jetë fyre për ty. Shpresa është e ardhmja. Ma dëgjoj pak, ma dëgjoj opinionin tim se un nuk ndërpreva dhe nuk kam qejf të ndërpres, as nuk ndërpres ty. Ti je i sigurt se herë të flasësh këtë drejtë në fjalës. Tash, duhet të them që jam i bindur që Sali Berisha nuk ka dashur që atë në Kamës të bëhen ato manipulime. Edhe ndoshta edhe ai kandidati, por njerëzit, por sepse ne në Shqipëri kemi qef pak me qenë servila dhe më afër kandidatit, duke menduar për këtë. Unë nuk kam qenë kushtet para. Kuptova logjikën tuaj. Ai ka qenë kryetar.